أعلانا والحق راضي حق الأبناء. السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. A në ngushton kjo pyetje neve? A në qëtë kjo pyetje në sikleta? Jo heqë vëllohja. Ka dhonë djetarë përgjigje, Fjene me shtë në glazat. Thash kjo e vezvese. Po dikush, ka më cimi kalun dilem. Kërkon shpjegim pak, ma të argumentuar, në regull. Edhe për këtë ka zgjidhje. E para që mund të themi në këtë qështje është se kjo pyetje fillimisht është gabim. Apo, nga se kush e krijoi krijuesin, gabim është. A ka mundësi të bëjmë pyetje të formuluara gabimisht? Ka mundësi, shumë. Për shembull, nëse më një garë garoj njerëzit, edhe del lista, edhe thuhet për shembull, filoni e ka nxënë vendin e parë. Vjen dikush thotë, e kush e ka nxënë para ti? Kë gabim është Allah, njëri vyjt, pa më gabim është, se njëri i parë që kjo është, që është veta është kush para ti, po që kjo është i parë, po, më pyti gabim. Ose përshamu sikur se e ka përmen disa, me thonë që filoni mashkull, po me thonë dikush ka lindë për spodima djolla qikë, që lëja një apëta. Me po me pyti filen mashkull që ka lindë, a është pytje? A duhet me me hullumëtu? Pytje a gabim është, se mashti nuk lindë, Allah. Andaj, nuk duhet me hullumëtu përgjigjen, për duhet me erënu pytjen. Andaj, jo gjdo pytje kërkom përgjigje. Jo, ka pytje të zratë, jënë gabim. Andaj, ato nuk meritojnë përgjigje, ato meritojnë përmirësim, jo përgjigje. Na mundohem gjdo pytje këtëm përgjigje. Jo, Allah, gabim është. Ka pyetje që kanë përgjigje. Ka pyetje që kërkojnë përmirësim, pastaj përgjigje. Për këtë arsye ne themi se çdo gjë e krijuar ka krijues. Ama si tu krijues, s'm pyet e kush e ka kriju? Po smush me pyetje gabim se ai është krijues. Apo krijuesi s'u ne krijon dikush. A është e qartë? Pyetja e gabim e para, e dyta të nuk ka mundësi në pafundësi me shku zinxhiri i shkakut. Do të mundohet dikush. Me ekzistu shkaku i parë, që ka shkaktu këtë tjetër. Do të me ekzistu aja, dhe. Që aja është i domosdoshëm për këtë punë të matutje. Normal e këtë punë, dhe. Për shembull, dhe. I banë këtë dunja, dhe. E kena që telefon qëto, dhe. Ky këtë telefon kam i ditë one. Parametri ku shukon të filoni. E ky pikti. Kjo ka ble këtu, e tani në fabrikë, e ta kush e ka marru, dikush gjamin, dikush ta, e këta, diri, kush e ka shpik filoni, mas të qëti filoni, s'ka muhabet për telefon mo, përfundan. Telefon, muhabet e për telefon përfundan të qaj që ka shpik telefonin. Të tërë muhabet, mu i flasëm në për ta, ku ka kry shkolla që ka bo, ama s'ka i për telefon të rejepun mo. A kuptohet, për telefon që ti e kryt muhabeti. Do të munal dikun, ama nëse nuk nale mas të shpiksi, në infinit, kështë se egzistën atë. E kuptut? Ose për një më një shambull tjetër. Nëse vije një urdhën për burguosin e filonit, duhet me burguos filonit. Edhe kërkot kush ka jep urdhën. Ka jep urdhën filonit. E këti kush e ka dhën urdhën filonit. E këti kushe ka apurin filoni, e këti u filoni, filoni. Nëse s'ka fund filoni, filoni, nuk nalën të një filon, gjendaran e tje, nuk eksiston kja, po kupton?
Po nuk ekziston. Do të më nalë të një general. A e pitje ka nis e të poshtë tani. Do në du me pas një qartë në byllëm atje për më mbyllë qarku këto. A i qarku atje i fillimi të urën, nuk është i mbyllëm, asë zbatimi së mund më mbyllë. Se në realisht nuk dim kush e ka dhënë urën në realisht. Në pafundësijet. A në kjo regull është. Rëndaj, sharimi jo një fesë. Kër flasim për këtë është se, kjo është kryu kështu, kjo kështu, kjo kështu. Dite Allahu. Allahu s'ka kryuës. Nga se ajo është kryuës. Pësë kësaj të ndërëzër. Dilemat e, diri paradukua që kanë qenë, se materia është e pa fillim, qështu kanë thonë ata, që me mujtë me arsujetu, ose përjashtu Zotin, kanë ra. Jo me fejë në ramati këto, me shkencët. Dhe me shumë regullat fizikës e kanë rënu mundësin që me qenë kosmosi pa fillim. Ka fillim. Bële fizikon të njërë, që ka vdekë për të kohë Stephen Hawking ka vdonë, ka thonë vazhdimisht, po shfaqin argumente ma tepër e ma tepër se kjo kosmos ka fillim. Fakte të pamuhushme. Jo me fe, sa i ka qenë atest, fakte fizike që dëshmojnë se e ka pas një nismë. Mos me konë që jo nismë, s'kish me egzistu kosmosi sotë dhe. Që e nismë shkaktare që ti, egzistimi sotë dhe. Nëse kosmosi ka fillim, natyra ka fillim, atëherë, të gjitha argument logike të rrëgën kush. Shumë e qartë, pa nej, është e pa që nërmërsum me ndërru komplet njëri koncept në ti fetar bi një vezvese e kush zotin ato. Nga se edhe vetë shkenstarë thunë se koha dhe vendi ka marrë kuptim kur? Koha, kur ka marrë kuptim? Mas shpërtimit madhë, bing-bingo që ka ndodhë. Apo shpërtimi i madhë, kosmos që ka ndodhë. Mas edhe i shpërtimi, thunë, ka fillu koha me rjedhë dhe vend me pas kuptim. Pasoj s'ka pas kuptim venjes koha. Andaj, nuk mund është i ligjet, ligjet e botës kësoj dunjoje, me i më punu kryu së të më. Së mund është i ato, se ato i zdim për allan të barë të. A e të ndërëzër, të njerëzit për shambu, njerëzit me flajt, me flajt njëri, a është marre, a është e mit, a, apo është gjendë normale, gjumi, a është gjendë normale, po, gjendë normale është, mos me flajt o problem, të më shvutë mjeku, njëri, do në legjë njëri e ka me pushu, me flajt. Po nëse dhemi këm besu me një zëtë që flenë, a, problemë. Që i flenë zëtë, ilo. A, po këmëtëm? Me bo me një na që dikush është smu. A është që di? Jo. Njëri smu, a është normal njëri mu smu? Normal është. Po nëse ndëgjën për dikujtë, po shke me vizitu zëtën se i ka ra gripi, aftër. A është kjo, që e të fotë, ilo. A, thëtë nësoni kështë? A përshë, që shëra këtë delë, në në ti send elementore dunjas, ligjët të janë normale që janë, së mu është mi janë virëzojtë, pëse për janë përna ti kohën e vendën e fillimin, tu jetën e to, ne kemi fillim, a i s'ka, atë jenë tjerë, të Allah të vartë, së funksionim të ligje. Shumë është në gjekshme kjo po. Do të thëmë që të nërëzë, kjo në tim ka shumë shpikime tjera, mirë po veç një të përgjith shumë, pa i në detalit shumë ta me të regu se, domthon me sa thjeshtësi mund të përfundon këtë ky teatr, këtë ky film apo i ngjizum për devijimin dhe lajtitin e njerëzve ato. Ky film i ngjizum qëllimisht s'ka të bëjë me studime, as s'ka të bëjë me ulëmtime, as s'ka të bëjë me bindje, as s'ka të bëjë me argumente. Jo vëllazë, ky ka të bëjë me devijim, lajtitje të qëllimshme në emër të shkencës, që burimi i saj është vezvese e shejtanit. Kurrë më tepër.